الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه وتم التسليم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. Falenderojmë të madhin Zot, i shofshim falë ati me falenderimet më të mira që i takojnë Zotit gjithësis. Përshëndetjemi profetin Muhammed a.s. Mi familjen e ti, mi shokët e ti, mi gjithat të njerës devotshëm brezit ti, mi gjithat të njerës mirë edhe të përkushtum rrugën e Zotit deri sa të bëhet dita i gjykimit. Gjuman që kaloi, desh i madhin Zot, e falenderojmë që na dha jetë edhe na mundsoi të jemi përsëri së bashku, sepse brenda javë vëllezër motra të nderuara, normal që ka njerëz që kanë ndryu jetë, kanë vdekur. Ka njerëz që janë smurë, s'kan pas mundësi me ardhmë. Ka njerëz që kanë pas provat mëdha. I madhi Zot, i qofshim atij fal, neve gjatë sa jave na ka mundsuar që bëjmë jetën e përhershme, bëjmë gjërat e përditshme, po shiqyr Zotit pas provave të mëdha, edhe akoma gjallë edhe në këtë botë. Jo se me ndru jetë është një dramë e madhe, sepse për besimtarët e mirë dhe besimtarët, për muslimant edhe muslimanet e ndershme, edhe këtu, edhe atje ku do shkojë njeriu, i madhi Zot e kanë kujdesin e vetë. Si që i thanë njërit që pëndron të jetë, edhe njerëzit fillun të qajnë nga koka ati. Normal, sepse nuk është qasti letë. Edhe i pakshu ishte në fund. I tha, ku shkoj në basi do vdes? I thanë ka Allahu më mëndushu, ke Zot i gjithësis. Tha, kam parë në i të mirë që më ka ndodhë njëtën ti me deri tani, që s'ma ka dhona i ma ka dhona dikush tjetër? Jo, i thanë, Zoti i jep gjithë mirësit. Atëherë dha, po shkoj ka ai që më ka mbulu me mirësit e vetë. Pra, nuk është se vdekja ndryshon që kalon nga i Zot që është për këtë botë, ke i Zot tjetër që është për botën tjetër, është po i njëjtë. Ky është sunduesi suprem i këtij universi, është Allahu Xhelleshanu, i mëdhnushmi, i cili është Zot dhe në këtë botë dhe në botën tjetër dhe ditën e gjykimit dhe xheneti dhe xhenemi. Kështu që puna jonë është punë begat. Sepse, ku doj që të shkojmë, qëfar doj që të ndodhi, neve kemi punë me të njëjtin Zot. I cili, në fakt, ka disa drejta, ka disa haqe, që ja kemi ne borgja ti, po kjo i përket pastaj në pak minuta që do mbajmë hutben. Gjuman që kalojnë e thamë, në lutjen e Ibrahimit a.s. illa men atë Allahe bi kalbin selim. Tha, në këtë botë, për botën tjetër, zbon dobi pasuria dhe fëmit, vetëm kush i paraqitet Zotit me zemër të shëndosh. Ne dham ka tre lloj zemra, zemra parë, zemra më e keqe, zemra atyre që janë kriminal, zemra atyre që i është nxi dhe vetëm për keq mendojnë. Zemra e cila, jo një pasion, jo një vesë, se ashtu ka gjithë se cili nga njerëzit, po zemër që e kanë mbulu veset edhe e kanë mbulu pasioni keq, dhe zemër që mendon vetëm për keq, dhe zemër që bon vetëm krime, dhe zemër që është hutuar plotësisht dhe e haruar nga i madhi Zoti qofshin fal. Zemra nga ana tjetër ekstremi i kundërt i saj është zemra atyre që ishin pejgamber, profet, edhe drita e tyre zemrës është shumë e madhe. Ulemat dhe dietarët e Islamit kanë thënë ka aq dritë kjo zemër e devotshme e pejgamberëve, e profetëve, e njerëzve dashur të Zotit, e njerëzve të devotshëm, sa çdo lloj pasioni, çdo lloj shejtani, çdo lloj pasioni keq dhe ves don të futet ka e zemër, drita dhe flaka sa i zemër e shumë, s'ka forcë. Kjo zemra më ndërtuar, zemra më shëndosh, zemra më e mirë, që gjithë se cili që ka kuptu edhe klasën e partë Islamit, përpiqet që të shkojë drejt kësaj. Illa men atë Allahe bi kalbis selim. Profeti Ibrahim ka thonë përveç ati që i paraqitet Zotit, pra jeton këtë botë për para Zotit me zemër të shëndosh, me zemër të pastë. Zoti e vërtetoi me Kur'an dhe tha që Ibrahimi a.s. ishte njëri për i këtyre. Në i sure tjetër ka thonë o min shiatihi ila Ibrahimi dhe gja rabbehu bi kalbin selim. Thot nga genealogjia e profetit Nuh, erdi dhe Ibrahimi i cili i doli Zotit dhe u paraqit me zemër të shëndosh.
Zemra që ndoshta me ekstremi, zemrë mbulume me gjinafe dhe ersuar totalisht, nuk mendon. Çdo pasion që i vjen, çdo mendim i keq që i vjen, e kthen në jetë, e bën praktike. Gjë e cila ne e dëgjojmë për ditë. Pse mendove ti që ai që vrau, vrau direkt e jo, ju ersu zemra, ju nxit. Mbasi nxihet zemra vret. Mbasi nxihet zemra bën zullum. Mbasi zemra të nxihet fare bën keq. Ka një sekret që i madhi Zoti qofshim fal, me qenë njeriu më i bukur në botë fizikisht. Po po e patë zemrën e nxirr ke Zoti zgjen asile. Zblen far. Profeti Muhammed alayhis salam ka thonë inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Tha i madhi Zot, tha profeti, nuk shikon ke fiziku juaj dhe ke pamja juaj. La yanzur, nuk shikon, nuk ke vlerëson njeriu për kësaj. O lakin janë dhuru i lakulubiku. Po i madhi Zotë thotë shikon zemrë. Sa më zemrë me njetë mirë, sa më zemrë e pastër, sa më zemrë e shëndosh, sa më zemrë e kristalt, aq më shumë Zotë e vlerëson dhe e bekonat njëri. Sa më zemrë e nëzirë me gjinafe, me mohim Zotit e me krime, aq më lërë shumë gjusë i suprem të universit jemi. Tani për të qenë realiste, thamë dhe rasë që kaloi. Të janë dy grupet ekstreme, e keqja maksimale këtej dhe e mira pejgamberve këtej. Ku jemi ne? Që ta këthejmë, ta bëjmë real. Ne jemi shumica njerëzë, kur themi ne, për shumë janë 7 miliard sot në botë. Që kishin qenë 2 miliard me këte zemër, kështë ishte shkatru kjo tokë. Të janë pakicë. Po edhe nga ana tjetër pejgamber apo njerëz që ndjekin rrugën atyre se pejgamber mas Muhammed alayhis salam nuk ka më, po ana po themi pozitive zemrave të kristalta. Pakja. Se të kishin qenë shumë bota do ishte ndrysh. Kishin qenë shumë se Islami është ekuacion matematik. Unë aty çka kam nevojë me veten time po edhe me gjithë secilin që e takoj. Duhen vetëm 15 minuta bisedë. E njohë më mirë pastaj se sa që njohim familja vetë. Vetëm ta di çfarë bën jetë, ku shkon, ku punon, çfarë bën, çfarë mendon, çfarë lexon, edhe si nxjerr fjalët, edhe çfarë mendimesh ka. Më mjaftojnë 15 minuta. Ato që i kam lexuar nga ulemat, nga dietarë, thënë qofse kjo, tregoj që kjo jetë çon këtu. Siç e njohë vetëm time shumim bas të asaj që boj, gjithë secili kur hutohet, thot jam të shku në minus. Kur është në raport me Zotin mirë, thot jam të shku në plus. Kështu është me gjithë secilin prej nesh. Punoj në pap, po nuk shikoj femra, për shemb, është ekuacioni dështum. Po e them, e dua shumë futbolin, shofa si ndeshje, jo, mëse po gënjen. A i që donë futbolin, shikon ndeshje. A i që shkon pap të shikoj pa tjetër femra. Është e zgjithshme. Në bas të aspektit social ti ndërtohesh, ku punon, qëfar familje je, qëfar lexon, qëfar studion, qëfar shokësh ke. 15 minuta duhet për te. Nxjerr konkluzionin, vlen 1, vlen 2, vlen 5, vlen 7. Ke këto që janë ajka, këto janë pak. Kishin qenë këto shumë, bota ishte ndryshuar. Shumica ku jemi ne? Unë që po flasë edhe shumica atyre që më dëgjojnë, jemi ke midis kësaj, edhe midis kësaj. Kurani ka thonë i madhi Zot që na krijoi, wa nefsi wa ma sawaha, pasha njeriu dhe atë që e krijoi, Zoti. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dhe instaloi në qenin e njeriu të mirën dhe të keqen. Pse janë shumica, zemra e shumicës dhe shpirti i shumicës njerëzve ku është? Herë afër gjinafit, era afër Rahmanit Zotit. Sot mund ta shohësh mëngjes duke bën një të mirë, mas ditë e shikon duke bën një të keq. Herë ndjek shejtanin në mallkum, herë ndjek sundjusin suprem këtij universi. Herë shikon duke bën një të mirë, mbas i farkohesh shikon duke bën një të keq. Siç mund ta shikosh tani duke bën një të keq, e mbas një farkohe bën një të mirë dhe zemra herë anon ke e mira. Herë pushtohet nga epshi pasioni dhe e keqja dhe anon ke e keqja. Reale. Kurani e ka vërtetu dhe ka thonë, o akharin, ka disa tjerë, mas i tregon për grupin e parë dhe dytin, tha, ka një mas dhe ma dhe tjerësh, janë ndërgjeshëm për mëkatet që i ka.
i barazun dhe i afrun dhe i sinkronizun veprat e mira dhe të këqija, shpresohet që Zoti do t'i falë ato. Pra mos bëjmë si engji i kot. Jo, jam hoxhu, çfarë problemi ka këtu? Jo, mos më fol, lutem, se jam haxhie, çfarë ka këtu? S'ka ndonjë tekst që do të po u bën haxhi zbos i gjinof. Pa haxhi, jo haxhi. Njeri jem, hoxhe, çfarë? Kujtë ju në gjep? Qa u bën e hoxhu, u bën e Gjebrail Emini? Jo, pa atëherë çfarë ke? Ok, do gjallar me shumicë e djetarë që shkojnë zjarin e gjenemit. Shumë. Por vidi Muhammed a.s. e ka thonë një unë. I edhe thotë zjarin e gjenemit dhe afronë gjenemit e tjerë dhe i thonë, mirë ne që nuk dëgjumë, erdhëm se e meritojshim, po ti. Tha, kam urdhru për mirë, e vetë s'kam zbatu gjo. Kam ndalu nga e keqa, veti kam bo. O, që prej ishte këtë djetarë? Po s'ka zbatu atë që ishte urdhru. I kanë gjajt vetja i mendshëm se po jep mend se e kanë dëgju njerëzit e vetë s'ka veprua si gjo, shkom gjenë e më t'i mbaroj, ekuacioni sakt. Si që të mund të shovesh një që sështë fare, nuk ka shumë dituri, po atë që e din e praktikon, vetëm kër e shef me gradat lartë në gjenet e begaton i madhi Zot. Zemra është gjo e madhe, vlezë e motrë ndëruar, djetarët i islami dhe një nga dështimet më të mdhaja. Një nga mashtrimet më të mdhaja që ndodhë është që njerëzit nuk e vlerësojnë zemrën e vetë, nuk e ruajnë. Nuk e mbushin atë me dritë, nuk e mbushin atë me mirësi. Për shembull, themi gjë çka ka lidhje zemra, që sot është mas. Ti nuk e kontrollon zemrën fare, shkatron jetën tënde. Si? Të fiksohet një person. E zemra jote mbushet me cmir dhe me zili. E ti e shkatrove jetën tënde se jeta jote bëhet ai. Ka i gzim a i t'i mërzitesh, ka i dështim a i t'i gzoash. Ti si e mo vetë vetja, zemrë nuk e komandove, ja ku dështove. Nuk ka humbë shejtani malkum, vetë se nga zemrë e keqe, nga zilija dhe nga cmira, se që ju donë të shejtanit malkum me Ademin a.s. me të mëzotja ka shpiku. Shejtani malkum është prit gjindve, është kryes tjetër. Ademit a.s. edhe njerëzimin i madhi, Zot desh që t'i japi krenarin që i ka dhënë njeriut dhe sprovën e madhe që e ka fut në universitetin e sprovën sa i bote për të dalë besimtarët e ndershëm nga ato që s'janë. Shlidhje kishte shejtani mallkum që t'u bënd të smiranjoz e ziliqarë dhe t'u vendos të Ademit dhe mos t'u bind të Zotit dhe t'hum të prej ati. Qfar lidhje kemi ne me një person që s'kemi as një lojgjoje, po kemi smirë dhe zili dhe jetojmë në bas të jetës që bona i, presim çdo ditë dështoj ai që të kënaqemi ne dhe kur ai lartësohet ne dëshpërohemi, çfarë keti me tjetrin? Pse s'bën jetën tënde? Kjo është zemra e smur që ti të kesh smir dhe zili për tjerët dhe zemra shëndosh është thuj mashallah i madh i Zoti beqaton gjithë, po edhe mua bashkë me ato. Kaq është. Se ndoshta e bora të vështirë me kuptu zemrën, ja kjo është zemra. Sulmoje, armiqsoje zemrën që don të merret me tjerët, dhe bekoje dhe jepi dritë zemrës tënde kur e merret me veten tënde dhe mendon mirë për gjithë. Profeti Muhammed alayhis salam në xhami tu boi bisedë mbas një namazi. Duke i fol njerëzve për të madhin Zoti qofshin fal. Ke dera xhamis i tha, "E dini tani çfarë do ndodhi aty tek dera xhamis?" Xhami e thjesht, xhamin e profetit Medinë. Tha, "Ka ajo xhami tani do hyj xhenet li." Një person që i madhi Zoti ka lajmëruar që do hyj xhenet. Gjithë këthyn shikimet, me pa, kush o kuj njëri i madhë, që doju në gjenet. Dhurata më e madhe që jep Zoti është gjeneti, pra të ka dhonë shikimin, dëgjimin, mendimin, mëndjen, zemrën, gjakun që qarkullon, që lizet që është ndërtu njëri ju, nënë, babajnë, lajnë, motrën, bashortën, fëmit. Më e madhe e si të gjitha është gjeneti. Ka dhuratat e Zotit, a i ka thonë ajo është fitoria e madhe. Tha tani do hyjë gjenet linë gjemi. Gjithë apën shikimin, pan një person thjesht. Files kishte marrë ato pucet e veta, apo shapkat po themi, sa kishte marrë abdes. S'kishte ardhë do të në kohën që u falë namazin në xhami me xhamat, edhe merë abdes vje me falë namazin. Shovin njerëzit, njeri i thjesht. Njeri i që ato nuk e këshim vlerësu për në një gjotë veçanë. Dhe kjo ndodhë tre herë rjesht për të njëjtë një person, profeti dhe tani do ju në xhami person që Zoti e ka beku me xhenet. Njëri nga shokët që ishte, se ato e ndishin mirën, tha, unë do ta marrë vesh ç'është ky njeri që Zoti e don nga kaq shumë me çum xhenet. Edhe masja i mbaron faljen, ky shkoi mbas atij. Kur u afruai me shpinën e vet,
Tha, a ka mundësi një minutë? Tha, po. Tha, kam pas disa debate me familje, me babajnë, e me familjarët, dhe është përkejsu pak situatë. A ka mundësi të vi musafirë këty? Edhe a i a hapi derën, si që e kështë e zemë. Tha, mirë se të vish, të begatoft i madhi Zotë. Si që edhe, uroj, lusë Zotin, halët që i kemë familje, të të regullohen, asë halës kishtë e, po, kjo e besoj si që a tha. Latë natë bujti ke kjo, neti musafirë, neti në shpitë këti. Tani mendoj se me që o gjenet li, do qohet natën, do fluturoj për lartë. Ose me që o gjenet li, s'flej gjumë vetëm fale. Shifë se pu fluturo, s'ka. Natën, u falte si gjithë tjerë. E pa, sa e pa, shifë se mos përbone, hajnë ushim, mos hane i formë tjetër që shkojmë gjenet, mos falet në dryshë që s'dim ne, jo, që i dha gjohet e kishte si gjithë tjerë. Edhe me vetë në vetë sa, aty që e ka thonë profeti e besoj, po unë këtë se kuptoj se ky zba si gjohë më shumë se ne. Ky është si ne. Mbaroi edhe doli në konkluzion që nuk e kuptoi pse profeti thotë ky është përgëzuar në xhenet. Edhe i tha kaq që ishte, do shkoj në shtëpi. Ky doli me respekt e përcoll. Kur dali nga dera, i tha, "Ata themi gjë ky që kishte shkuar musafir." Tha, "Ata themi gjë." Tha, "Po." Tha, "Si problem s'kam me familjen unë." Por tha çuditërisht, tre herë të ndryshme që ke hyrë në xhami, ka thonë profeti, do hyj xhenet li. Dhe thash, mos të përfitoj në i gjotë, shof në i diçka të veçanë, që edhe unë të punoj si ty me shkun gjenet. Po mos nge li hatri, i tha, jo, i tha, po ti për zote asë gjotë kishe më shumë se ne, ti ishe si ne. Thash, po përfitoj diçka më shumë, po zjeta asë i gjotë, ato që i bon ti, i bëjmë dhe ne, mos themi që ka prej nesh i bëjmë dhe më shumë se ty. A i, ky jam unë, s'koj në i gjotë më shumë, ashtë atë që nga kam su islami. Kur duhet më u falë, falem, kur duhet me respektu familjen, respektojmë, jemi sjellshëm me njerëzit, me kolegët, me shokët, me komshiun, të gjërat e përditshme, që i bekon i madhi Zotë. Selamu alikum, alikum selam. Edhe iku. Sa ecin a 10 metra, ky xhenet liu i tha ndalë, edhe ndaloje. Tha, ta themi gjotë veçanë që ti se pe. Po tha, folë pra pasha Zotin, se për atë ka marrë. Tha ja, kjo zemër këtu s'ka cmir e zili për asë një mbotë. Sa herë shkoj për të fjetur me menjen ti me them, o Zotë, në qofë se dikush më ka boj pa drejtësi, halal boja ati. Ky mbeti. Tha, pasha Zotin, kjo t'ka qu për paranesh. Kjo t'ka boj që a Zotit përcaktoj si njëri gjenet, sa i zemër në kështet gjenet. Nuk me note i qasi me thonë, pse kjo ka, pse i s'ka, pse unë s'kom, pse kjo kështu, pse kjo e ka vil, unë se kam vil. Pse ky ka makinë në fundit, unë se kam. Pse ky me shoqe, ky pa shoqe. Pse ky kështu, pse ky ashtu. Pse ky u martu, pse ka fëmijë, unë s'kam. Asi se kam. Qa shifte, o Zot boja marë. Shtoja. Më me menje në vetë, to se të gjojshit. Me zemër, më dhe thot njërë ju. Ja, kjo është funksionalja. Mund bërë shu si i mirë i madhë. Zemër në getë nëzime, së shëfë do të një mirë. Thu vetë mund të jemë mirë, asë një mos tjetë. Ske po hajë. Se filon këtu a i malnushmi të shef këte. Sa njerës, janë orator të mdhej, bëjnë si të ndershëm shumë, as familja vetë si donë, se ka zemë nëzime, është hipokrit, donë me bosi i mirë, po jemë më zbo kotë, po që jetë, në qofë si jemë, në qofë se si e si jemë, se ti bosi i mirë, po se do të je shef zemë në shenzirë, kur farë, nuk do as kush. Gruja thotë ku mra këj për burë, për shëmë, ose burë i thotë ku mra kjo, se nuk rezaton, nuk je i sinqerë. 5%, 5%, 3%, po je ai që je vetë, ky sa herë shifte njerëzit thotë, o Zot, shtoja këti. A i kështë më mirë se ky, shtoja më shumë, mos marro dhe mu. A shtovë Zoti, do të mi pa njerëzit mirë. S'kishte për asë një, tha, o, lajim, nuk kam së mirë, zili i për asë këmë. Shpëna mërëm qafë neve shëqërin tonë, kjo pra. Së nëri shpirti ratë, sabim Instagramin shajmë. Se shofim një me makinë bukur, një kështu, një ashtu. Shtoja Zot, begatoj gjithë, po edhe mu. Islami ka thonë,
lejohet në islam të shovësh një mirë dhe të thush o Zot më po dhe mos jaj. Është ndaluar në islam të shovësh një që ka mirësi të thush hiqja ti më jep mu. Ky është ndryshim. Sa e thjesht është. Kjo quhet haset smir, kjo që thash e dyta quhet gapfa. Jo e vlerësuar në islam. Duket si i soi, nuk është i soi. Qofse ti shef dikën që ka mirësi çdo lloj. Thu, bëhet çevi që e ka. Thu Zot ma jep dhe mua. Kurse të smira njësi, shejtani i shfarbori, ai që është ziliqar që e ka lëshu zemrën e vetë, ka bos tërvitje islame në zemër dhe i është dopsu zemra, është bo mendje madhë, sa i zdo të shovi njëri mirë, zdo vetë mund jetojnë këtë botë, vetë mund të shfaqem, vetë mund të jemë më i madhi, vetë mund të binë sy, tjerët këthejnë milingona. Kjo është zemër vogël, zemër nëzirë. Ky nuk peshon ke i madhi Zot as i gram. Ty mund duket i madh kështu, po s'ka vlerë. Mund duket shumë i bukur, është i pa vlerë. Të mendosh që Zoti të t'japi mirësi siç i ka tjetri, kjo është gjë e lavdërume në Islam. Se i kërkon Zotit dhe njeriu duhet më ulut Zotit sa më shumë. Por që të thush hiqja filanit, xerrojen lek, edhe mu lekta ti më jep mu, kjo është ndaluar në Islam. E ne shqiptarët i pjesë e jona shquhemi vetë mos të kemi asi gjë, mos të ketë në tjetëri. O Zot, sot do flej rahat. Ishte i komshi këtu, kështë i makinë bugur, së mëzete gjumi, ka boj karambol. E zbrista i këshu, aty kesh kalë, ta një hospital, sot do flej, mos, komër të quë, asë për sabah. Gjina. Kjo është tjesh i letë. I tha, kërkoj, i tha. Ishin dy vlezër. Në ka ndodhë, neve kemi shku me i dhonë dikujt i shpi. Se kemi besu. E, dhe po mo katastrofë. Kemi pa mrapa i shpi të lezesh me bugur. E, kemi thonë, kuj ka pas sa për vetëzit, kështë pas kuj kështë dhonë dhe këti. Kom shi ju njëtë, kështë qenë la i vetë. Kuj në gjenem, a i më gjenet. Se kemi besu. Pa arë ka thonë, për shak e një arë, po, ja u bëvë zoti marë. La i vetë, vilë, laj tjetër, syshe aty 3 minuta, nuk u mushë që do të me frymë. Dy vlezër nga gjagu, hy shejtani bëhen armiq. Dy vlezër nga gjagu, hy shejtani bëhen armiq. Dy njerëz që i kanë dhënë besën njëri tjetrit, janë martu, hy shejtani ndahen, bëhen armiq. Dy vlezër ishin, tha, më thuj, qa donë, ty do t'a jap një vlaj të atë dy. Mendoja i tha, ti themi shpi vlaj dy mosë. Ti themi makin vllaj dy kur, ti themi 100 milion lek, merr vllaj 200 milion, tha, ma hiqi sy. Ti a heqi vllaj dy, ai të ngeli pa shikim fare. Kur hyi mallkumi. Deri këtu shkon. Zoti na rujt, kemi patu vra për 1 metër tok. Janë vra vllaj me vllaj. Pse të smira zilia? Urejtja. Kurani ka thënë, "Umi sherri hasidin idha hased." Na ruaj madhi Zot. Se aseti dhe të smira bon zulumet mlaja, Kurani ka thonë në më ullut në arruj nga të smirë ziu, kur smirën e ti e ven praktikë. Shu që ti e zili qarë, smira njës të regon për shenja dhe smundje zemës. Pse zemër e mbushur me dashuri për të madhin Zot, e mbushur me mirësi, e mbushur me tolerancë për tjerët, larë smirës, larë zilis, larë gurejtës është zemëra e pastë. Kushe fillon me këto hapa, shpresohet që me lejen e të madhit Zot, shkoj për këtë zemra e mirë që thamë, zemra pejgamberve, zemra njerëzve të dashurve të Zotit, njerëzve të edukuar dhe njerëzve që i dund mirën vetës dhe njerëzim. Kushe kur e shlon vetën, Zotin arrujt mund shkosh ke pjesa tjetër që thamë që bëhet zemra totalisht e nxirë, dhe Ibrahimi a.s. tha i gjotë madhe, tha ditën kur do të dalin për para Zotit, miliarderi i shuhet i zerohet miliardet. Numrat e llogaris janë bo plur, se është shkatru gjithçka. Emri i madh që ke pas është bo më i vogël se kur. Fëmijët që ke pas kanë vdek bashkë me ty, illa men at Allah bi qalbin selim, përveç atij që ju paraqit Zotit me zemër të shëndosh. Pra me zemër të formuar, me zemër me dritë ujnore, me zemër që është larg smirës, zilis edhe të keqes. Inshallah i madhi Zot na bën për dyra, amin ya rabbel alamin.